sigurisë të Kosovës, General Lejtnant Bashkim Jashari, i nderuar for some technicalities for Albanian, please press one. Welcome to the Kosovo Security Force and Partners Conference 2024. It is an honor to discuss the path ahead towards strengthening security and stability both in our region and beyond. New ideas, share experiences, and further deepen our cooperation. I would like our strategic partnership. Now it's my pleasure to give the floor and officially open this conference to Kjo ditë nuk është thjesht për kujtim i përkushtimit dhe përpjekjeve të pashtershme të pjesëtarëve të FSK-s, por edhe një testament i fuqishëm i bashkëpunimit të ngushtë dhe të qëndrueshëm me partneritetet ndërkombëtare, me partnerët ndërkombëtar. Forca e sigurisë së Kosovës ka dëshmuar ndër vite përkushtimin e saj për të mbrojtur lirinë dhe sigurinë e të gjithë qytetarëve tonë. E themeluar mbi vlerat e paqes, demokracisë dhe përkushtimit të pashoqë për vendin, FSK-ja sot është një simbol i krenarisë sonë kombëtare dhe garancia jonë për një të ardhme të sigurt. Këtë vit po e përmbyllim me suksese të përbashkëta me partnerët tonë, ku përveç bashkëpunimit tonë të shumanshëm, duhet të theksoj edhe koordinimin dhe bashkëveprimin për të kontribuar për luftën e drejtë dhe çlirimtare të popullit të Ukrainës. Gjatë këtij rrugëtimi të ndërlikuar asnjëherë nuk kemi qenë të vetëm. Partnerët tonë ndërkombëtar kanë luajtur një rol thelbësor në formësimin, modernizimin dhe fuqizimin e kapaciteteve tona. Për këtë, falënderimet tona shkojnë jo vetëm për ndihmën materiale dhe ushtarake, por edhe për përkushtimin e treguar ndaj paqes dhe stabilitetit në Ballkanin Perëndimor. Përmes këtij bashkëpunimi të ngushtë, FSK-ja sot qëndron e fortë dhe e gatshme për të përmbushur misionin e saj si garantues i sigurisë së Kosovës dhe kontribues për paqen ndërkombëtare. Të dashur miq, ditën e sotme ne tregojmë jo vetëm arritjet tona, por edhe bashkëpunimin dhe aleancën që kemi ndërtuar me partnerët tonë ndër vite. Ky bashkëpunim është bazuar në vlerat e përbashkëta të lirisë, barazis dhe respektit për të drejtat e njeriut. Këto janë vlera që na bashkojnë dhe që na japin forcë të qëndrojmë të vendosur përballë çdo sfide. Ne jemi të ndërgjeshëm se rruga drejt paqes dhe stabilitetit kërkon përpjekje të vazhdueshme, gatishmëri dhe besnikëri ndaj vlerave tona të larta. Dhe pikërisht këto cilësi janë ato që bashkojnë forcën e sigurisë së Kosovës dhe partnerët tonë. Përmes ushtrimeve të përbashkëta, trajnimeve dhe operacioneve ndërkombëtare, ne kemi ndërtuar një forcë të aftë, të disiplinuar dhe të përgatitur për të përballur me sfidat e sigurisë brenda dhe jashtë vendit. Të ndruar pjesëmarrës, teksa shikojmë për para, le të jemi të sigurt se Forca e Sigurisë së Kosovës e mbështetur nga partnerët tanë do të vazhdoj të jetë një forcë paqes dhe qëndrueshmërisë në rajon. Së bashku, ne do të ndërtojmë një të ardhme më të sigurt për të gjithë. Në përfundim, dua të falenderoj secilin antar të Forcës së Sigurisë së Kosovës për sakrificën, për kushtimin
dhe guximin e tyre të jashtëzakonshëm. Po ashtu, falenderoj dhe falenderimet më të mëdha dhe më të sinqerta shkojnë për partnerët tonë ndërkombëtar, të cilët na kanë qëndruar pranë në çdo hap të këtij rrugtimi tonë. Dhe krejt në fund duke i uruar konferencës sukses në sesionet e ardhshme, uroj të vazhdojmë së bashku të përkushtuar ndaj misionit tonë të përbashkët për paqe, siguri dhe zhvillim. Së bashku jemi më të fortë. Ju faleminderit. Mirë se keni ardhur në Republikën e Kosovës. Është kënaqësi që jemi sërish së bashku në këtë konferencë të rëndësishme për forcën e sigurisë së Kosovës dhe partnerët tanë. Forca e sigurisë së Kosovës po vazhdon rrugtimin e saj drejt ngritjes së kapaciteteve të reja, investim në burime njerëzore dhe zhvillimin e një force të ndërveprueshme me aleatët e saj. Mbështetja juaj deri në këtë fazë ka qenë thelbësore në zhvillimin e forcës sigurisë së Kosovës dhe së bashku e kemi shëndruar në historie suksesi. Unë si komandant vazhdimisht jam koordinuar me partnerët tanë që të shtymë përpara projekte tona të mëdha, pasi që kjo është thelbësore për rrugtimin tonë përpara. Kam theksuar vazhdimisht që ne trajnohemi, stërvitemi, bashkëzbarkojmë vetëm me shtetet e NATO-s. Dhe kjo është tregu si solidaritetit tonë për fokusin tonë strategjik për antarësimin në aleancen më të rëndësishme ushtarake në botë. Përderisa përgatitemi të hymë në një fazë të fundit të planit gjithëpërfshirës të tranzicionit, ne gjithashtu hymë në një fazë komplekse të zhvillimit të aftësive të reja dhe mirëmbajtjes së kapaciteteve aktuale. Gjithashtu kemi filluar planifikimin për periudhën pas PGT-s mbi bazën e planit afatgjatë zhvillimor. Edhe këtë fazë do ta përfundojmë së bashku, pasi që siguria globale kur nuk ka qenë më sfiduar. Ne duhet të jemi të gatshëm të përmbushim misionin tonë kushtetues dhe ligjor, si dhe të mbështesim aleancën në përgjithësitë e sfidave të sigurisë rajonale dhe globale. Prandaj, është thelbësore që të vazhdojmë të kemi përkrahjen tuaj dhe së bashku të rrisim kapacitetet tona të gatishmërisë dhe ndërveprueshmërisë për reagim në kohë. Vetëm kështu mund të jemi gati që të shërbejmë paqes dhe parandalojmë luftrat. Faleminderit shumë.